Me çkuptova unë rritja e cilësisë së jetës është ai fokusi Fokusi. që ju keni, por edhe mungesa e dhimbjes. Së dhimbja ne kemi trajtuar pasere në emision, dhimbja është ajo që e shoqëron patologji të tilla, e shoqëron pacientin dhe përveç dhimbjes fizike, ajo pastaj sjell edhe një diskomfort edhe e bën të vuaj, le të themi e bën të vuaj. Flasim pak në këtë drejtim. Çdo të thotë të luftosh vuajtjen dhe dhimbjen. Po, përpara se të flasim për të luftuar vuajtjet fizike dhe psikosociale dhe shpirtërore që gjithë pacientët që vuajnë, sidomos stadet terminale kanë, mua më duhet të kthehem përsëri tek edukimi. Ne nuk mund të vazhdojmë të ofrojmë kujdes paliativ pa informuar komunitetin çfarë është ky shërbim, kujt i ofrohet, ku ofrohet dhe pse duhet ofrohet, sepse një pjesë e konsiderueshme e pacientëve tan nuk din diagnozën e tyre. Dhe në qoftë se flitet për kujdes paliativ, akoma ideja dhe ajo që në shqiptarët kanë në mendje është që kujdesi paliativ ofrohet për ata që janë duke vdekur. Faktikisht, kujdesi paliativ ofrohet për gjithë ata që janë gjallë dhe që duan të jetojnë sa më gjatë dhe më mirë të munden, të jetojnë me cilësi jete dhe patjetër të kenë një fund me dinjitet, sepse gjithë ne e duam. Kjo kërkon njohuri profesionale, kërkon komunitet të informuar dhe të dhimbësur, kërkon profesionistë të shëndetit të mirë edukuar në vazhdim, jo vetëm për çështjet e tjera, por edhe për kujdesin paliativ, sepse kujdesi paliativ, edhe pse në Shqipëri ofrohet vetëm nga specialistë të kujdesit paliativ që janë në Korçë, në Tiranë dhe në Durrës, duhet të ofrohet nga të gjithë profesionistët e shëndetit, mjek apo infermier. Kujdesi paliativ do ofrohet nga mjekët e familjes, duhet të ofrohet nga gjithë specialistët, sepse kudo në çdo pavion të spitaleve tona, ka njerëz që kanë nevojë për kujdes paliativ. Më të rojë që vëmëndje një tokë fjallësh apo një fjalli që ju përmëndët nga pacientë që nuk e din nga që farbuen dhe kjo është një qasje që i përket edhe mentalitetit tonë, por unë mendoj që kohët ka ndryshuar dhe ka ardhur momenti që ne të ndryshëm komplet narrativën përsa i përket smundjeve onkologike. Sa ndikon tek pacienti, nuk mendohet një pacient në një vënd tjetër të Europës të mos të di diagnozën që ka dhe të menaxhoj atë shëndetin dhe të marrë në dorë, si thua, jetën, organizimin e jetës së tij ditë pas dite me të gjitha ato mjetet që ju përmendët. Sa ndikon kjo tek Jo. pacienti dhe ç'duhet të ndryshojë, të themi, në këtë qasje? Faktikisht e drejta për të informuar është një nga drejtat themelore të çdo njeriu dhe kur ne edukojmë profesionistë të shëndetit, ndoshta dhe familjarët, sepse shpesh na duhet të bëjmë takime dhe edukim për familjarët, ja kujtojmë këtë. Në qoftë se unë do të jem e smur nesër dhe do shkoj te mjeku, unë dua të di gjithçka që ndodh brenda trupit tim. Dhe kur ja u bën këtë pyetje mjekëve dhe infermierëve që ti ke përballë në trajnime të ndryshme, ato doni ti u të ishit informuar. Të gjithë thonë po. Po pse atëherë ne ju privojmë të drejtën pacientëve për të marrë informacionin? Por e rëndësishme është që ne të edukohemi për të thyer lajmin e keq, për të ofruar këtë lajm të keq te pacientët së pari, pastaj edhe tek familjarët. Dhe për këtë është e rëndësishme që ata që ofrojnë lajme të këqija, që japin diagnozën për një sëmundje të pashërueshme, për një prognozë të keqe, të dinë si të qasen me pacientët, të dinë kë kanë përpara, çfarë niveli edukimi kanë, çfarë moshe kanë, çfarë inteligjence kanë ata, sa dinë për diagnozën, sa duan të dinë dhe këtë kanë me vete. Sepse dhe komunikimi i lajmit të keq është një proces, ti nuk mund t'i thuash pacientit, më vjen keq, por ti ke një sëmundje të pashërueshme. Ne i referohemi gjithmonë kancerit, sepse kujdesi paliativ në Shqipëri vazhdon të trajtoj vetëm të smurt me kancer. Ndërkohë që ne kemi një ligj, jemi të privilegjuar që kemi një ligj për kujdesin paliativ dhe un kam qenë pjesë e grupit kombëtar të punës që në vitin 2014. Po ju e thatë që përfshin edhe dhe kujdesi diagnozat paliativ të tjera, sipas edhe ligjit sëmundjet duhet të tjera. Ofrohet për gjithë smurt me smundje të pashërueshme. Të gjithë kanë të drejtë për të marrë kujdes paliativ dhe ne si profesionistë shëndetit kemi detyrimin profesional, etik dhe moral për të ofruar kujdesin paliativ. Jo vetëm për të afruar, po për të afruar atë me cilësi.